ta dhe këmë studiu, tha, që ajku t'ja bën pytje, tha, ta këthën ka te. Unë e di që t'je bën qatësën, po këta krejta hojnë. Që shka kosh? Ta bën pytje, t'ja këthën mrapsht. Pse ti shka ki posi, mi thonë, abiden, që është ti mundin debat. E aje, tha, unë e këmë vrej qatë, tha, se këta, ta, ta, ndoko që se ka vetë kërkosh, ashtë, unë e di që është debat, në gjithë. Po dhe ishin me thonë, që është përrenti, alo me ta, tha, shmu, s'ma ka ndalu kërkosh më najtë me ta. Ma ka ndalu që atëlloj që ajo lojë kamarru. Ma të një akumë vesh në lojën, që ketë që ka ndosh me bo, po si ka lejtë zotin e eqë. Po përdoj me të rjekë. Me më të rjekë mu, me smenajt me ty, a nuk e di ku është të rrimi të në, po di që është të munu më ndiku për pjesën janë. Fillim ka një qërës është ta shë që ka ndosh. E mu që kësandëm për më pëndën. Ta strategjia ty një okonë që me anë fillim, mi marë ty dhe Albin. Njonin ty, njonin Albin, që me ne mi afru. Apo këtan. Ja lesin që shtu edhe, si latë me marë erë. Edhe tash përdojnë apet më këty që ato. Jo, mu thjesht për më pëngën, pëse më më përmend një person jashtë edhe më më thonë që kishët ka thonë po, që e personi ty... Po të sanë të këtë të pëngën, këta të përmendin. Ka thonë qaj, edhe ti... A ka thonë më zërme njërës kotë, po. Që më ka po mësë të kotë, a i për gabën. Po dhe më si u jep vëmendje njerëzve të kohë. E ta është ka dëshmë me thonë që të ka thonë për Vucin, tha, direkt ka thonë, i vike që direkt për ty, se ti tha s'ki me në nëjkon tjetër. A për rinja shumë Jo, Ma më shumë për të më shumë për të më të ujës. Normal. Po, pëse mua... Pëse mua për në që ka për të kanë thonë. Banorët, këta kanë qëpë me qitë keqë. Së cëllë? A me në tha që kjo pëndu vetën. Thash po, me një pikë po. E që i ronë kontradit me vetën, për kishë për do fjallë që i këmë full. Po, edhe ato pra naj. Se jem ro, dhe kanë ro kretë që to kanë. Pes herë tha, kinaj, djem tha, ta është për par dje. Për këtë në gjëmë që atëherë, Me të dytë e po ata që të mua vetë. Tha pse bën busin lojtarë të fortë? Pse jo, pse bën busin lojtarë të fortë? Po pse e shë vetën dëptë? Tha shone, e kum po vetën është ta ma dëptë të busit të loja që e ki po se ti e ki bo qatë lojë, jo në. Ti e ki po, e ki bo qatë lojë. Që e kina bu? Po dhe. Po dhe. Po se kon lojtarë dop atë. Po kush ka shoh vetëm lojtar dop, se ka mundon që unë shoh vetën, unë jam e pafuqishme kur djem punat e te. Unë ty tash shoh finale. Para dy javë ditë shesha me ty dhe Lombardin, se ty tash shoh finale. Se ke shumë argumente. Po, Ordi tha ti në debate i je shumë e fortë. Tha gjithë tha se të konvercet. Të vrej tha, në debate je shumë e fortë. Tha po kur vjen punat e vuci tha ju jeni dyt pafuqishëm kishe kundrejt njëri tjetrit. Ata dojnë me në ashtinë, e vëta. Ja marojnë a qefen, në jesër. Ta shumë në komendajt me bucin, në me që komendajt, afërsia, ta shumë, s'kam afërsi me bucin, që se më kopë një bucin për qofë njëherë, nuk është që ajo afërsia, vëllë, së më qëtoj për qofë i krejt, po edhe ti për qofë krejt, o, Elbëne, jo, po kishe mu ma ka ndalu, apëden, mu ma ka ndalu dikush, e unë jem ka thaj qatë sanë. Unë si më të po afërsi që kam me ty. Aja afërsia që kënë mu nuk është, unë nuk kam ty ku me qunë, nuk mu me krasu ty me Lombardhën e me personat e tjerë që përshamën ku pas që më kanë thonë gjithë shka. A të më thonë anë gjithë shka? Jo, së më ki thonë. E ti mu? Asën e ti. Se për rranë. Se për rranë. Se për rranë. Që të kom thonë, vale? Gjithë shka më këtë thonë. A ki cigare që të? Jo, apë që s'kam. Në gjapë s'ki, a? S'kam. Kur gjithë s'kom thonë në ti? Pa rranë që më thonë. Më do këtë harën që a folët. Manipulus që e ja, je. Mashtrus? Mashtrus. Qa të ku mashtru në ti? Unë musëm ki mashtru. Kanë e ku mashtru për i bërë? Ti mashtru njerës të tjerë. Ti për qëtë qashtu qëtë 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 Pse të ku, që kanë e ku mashtru? Ti mashtru, një bën i krijen situatat. O, një krijen situatat, po se mashtrus. Së është mashtrim aje? Së është ka lidhje. Jo ka lidhje, aje manipulim, së është mashtrim. Manipulus edhe po, mashtrus. Po, ata po, unë i manipulim e banorët. Po, dhe unë i manipulaj. Së manipulante? Në ma që manipulaj, së është ka fakultante. Jo, po, dhe që shë atin dhe ishën me më thonë që të ski, kishë dhe je... Kur vjen puna tonë edhe të te, na dytë jena pa fuqishëm kundrejt një. Po në të rjekna, kur vjen puna tonë. Po në vetë që sti me folja dhe tali mu, vetë të ngaj. Po data dhe ishë me thonë që aja afrohet edhe largohet kur dënë të te, të në. Te, kur dënë edhe largohesh, kur dënë afrohesh. E që që është e të pjesë të? Po e ki bo, së që se ki bo, po ta mundhonë në në nëci. Erdha! Për që atë është?